Transumanca, tradita e shtektimit të bagtive, futet në UNESCO, si pjesë e listës së trashëgimisë kulturore jo materiale të Shqipërisë. Kjo tradit bëhet pjesë e listës së trashëgimisë kulturore botërore, një vit pasi Xhubleta u bë pjesë e kësaj trashëgimie. Sipas traditës së lashtë së transumancës, me ardhjën e verës barinti zhvendosin bagti drejt bjeshkëve për të kullotur, ndërsa ky rit shoqërohet edhe me këngë pastorale, fest apo kulinari. Shqipëria kishte aplikuar me një dosje të përbashkët me Spanjën, Andorën, Kroacinë, Francën, Luksemburgun dhe Rumanin. Sot, Komiteti Ndërqeveritar i Mbrojtjes së Trashëgimisë Kulturore Jo Materiale, mbledhur këtu në Botswana në sesionin e tij të 18, votoi përfshirjen e transumancës në listën e UNESCO-s. U pranuam kështu me një tjetër traditë që ka jetuar me historinë e njerëzimit në shekuj. Transumanca nuk është thjesht tradita e shtektimit të baktive, por është një ritual i lasht që ka kapërcyer shekujt, por dhe shtetet. Dhe është jo thjesht një paradritesh e festash, por mbi të gjitha një ftesë për të mbështetur turizmin kulturor në Shqipëri, për të mbështetur ekonominë në zonave rurale. Me përfshirjen e transumancës në UNESCO, Shqipëria i bashkohet kështu Italisë, Austrisë dhe Greqisë, që janë përfshirë në UNESCO për këtë dukuri që në vitin 2019.